Veç që shnet më ka o Zoti, ti as ka kurgjo. Këtë bio. Krejt bio. Këtë bio. Nuk merrni kurgjë prej qytetit. Sa kemi mo në qytet? A i keni këto Veç krejt? asfalt e morë asfalt edhe tulla. Dhe në mëngjes, më shnit më shënajt pastër. Jo pluhun. Gratë në bon pak si demelica nuk po... S'po gatujna. Po përtojnë me gatu, veç në pitën e qiqin. Aha. Qysh e kalon Ja, mos e- jetë me gru? A, me gru si u ki edhe ja. A kishe dalë ti najherë me jetu në qytet, me lëshu katunin? Valla, bre, edhe ma falë gjysën e Prishtinës se jo. Jeta në qytet, ose kur në kopë zoologjik. 100 koleta në shtëpi tash nuk dihet tash kush është i madh as kush është i vogël. Ku ka hon, ka fol burri, gruaja veç ka thënë amen. Tash ti një fjalë e 200. Edhe tani, hajde më shmushti me fjalë me gru, s'fa s'mon. Hiq, badi hava. I, ja do të me ndërpej aty, ja kërset pa pushja, pa. Edhe bëhet nomi. Përshëndetje për krejt miqtë e mi edhe sot nga unë Eliona. Jemi sot në fshatin Ladros të komunës së Malishevës edhe jemi ardhur me pa fshatin nga afër, çfarë fshati është, çfarë veçori ka edhe shumë çka tjetër. Për më tepër ejani bashkë me mua që të dëgjojmë. Jemi duke ecur në rrugët e fshatit Ladros të dashur miq edhe po tentojmë me pa dikon prej banorëve të këtij fshati me na tregu pak për jetën që e bajnë këtu në fshat, me çka merren edhe shumë çka tjetër. Hajdeni bashkë me mua që ta takojmë dikon. E rrugës e kemi gjetë një banor shumë të mirë, është një njeri shumë i mirë, është Axha Gani me të cilin kemi me bisedu veç temat katunit. Hajdeni bashkë me mua. Axha Gani, përshëndetje. A, mirë se erdhë. Mirë se gjetëm. Qysh je? Mirë, e një, si. A je mirë? A u lodha? Jo, ka pak, jo? Mirë, mirë. A po lodhni? Jo. S'po lodhni këto në kafe? Jo, mozët. S'kem punë qa shumë tash, e kena kry punë. Qa keni kry punë? Deri që tash jeni marrë me bleta, se pishof edhe bletat atje. Bleta e a barë që që i thoj këti në kopsht, me kopsht, që sanë, të të sanë... Oborr, mas mirë të na që kena marrë me thonë oborr. Si, si, si plaka, si pensioner, thuja gati, jo me që të tash fish ka shpia. Që që ki punë të me shnit? Mirë, për zotën mirë. A je i fort? Te dikun. Te dikun, a? Te dikun, Ja, ti po dokesh vallai në top formë me konë. No, që, po, veç që shnet më ka o Zoti, ti as ka kurgjo. Po shyqyr Zoti, që ajo është me rëndësi. E. Që ajo është me rëndësi. Si shneta, po. Qysh po kaloni këtu në fshat? Mirë, po ma, luqë, super. Qysh është jeta, ajri pastër? Ajri pastër, jeta e mirë, shneta mirë, tanët mirë atë këtu në katun, tanët. Këtë bio. Krejt bio. Krejt bio. Nuk merrni kurgjë prej qytetit. Sa kemi mo në qytet? A i keni këto krejt? Veç asfalt e morë asfalt edhe tulla. E qa jo besoj që nuk duhet, inshallah. A? Qa jo nuk të duhet veç. Jo, më është... Sa ma mirë gjelbrim me pas. Gjelbrim, vallahi, ja, vallahi. Gjelbrimi është një ndër arsyet më të forta të të nas që ekziston, që kjo gjelbrimi edhe ajri pastër. Dhe në mëngjes, më shtit më shënajt pastër. Jo, pluhun. Axha Gani, babën tem unë e këmi të thonë shilte, unë e pisho që aty do shilte, a po ulmi që ato edhe Po, folme. Po, shilte, u thomë edhe na, e qështu, që unë gjë, qëto mi gjarrim. Që të rrinë ti çdo po, ditë, a? Po, qëto, ma bin ka herë, ka herë, ka herë, ka herë, ma bin ka i kofë, ka herë, hiq. A veç ka një herë ta bin? Po, uli, uli, ura aty ui. Si në shpit juj, op. Faleminderit shumë. Mirë se keni ardhë. Mirë se gjatëm edhe ty, mirë që na pranove, faleminderit Jo, shumë. Shqiptari jem. Shqiptari jem. Po sot për sot du pa koha ku s'pi pranojnë edhe mësafirët fort në ashta. Jo, valla, jo, alo në herë që ata ditë e kem, në herë për në herë, mirë është. Jo, A ka hi hi leti alo këtu? Me morë vesh s'marrë sen, a di, a me pas pasha që ka hi e par... Jo. Qysh e kalon një ditë, Axha Gani këto? Një ditë, zakonshme, që unë në sabah, shkoj e marrë do bukë që atje se tash edhe gratë në bon pak si demelica nuk po... S'po gatujna. Po përtojnë me gatu, veç në pitën e qiqin. Aha. Veç një herë një javë dhe aton? Ja, pak ma shpesh. A pak ma shpesh? Po. Sa herë qesin pitën? Po, vallahi, Sa ardhë na kona. A po, a? Valla, sa ardhë na kona. Sa ardhë na blehuj. Na ra huj sot. Për ka ftjallë hamë supë, bëna ki përdorë pite. Pite? Po. Me çka i hani ma shumë? E, të në veç, unë e qysh, është tjetër, po tash na jem gruja tjetër, unë e tjetër. Tash dy vetë, dy e meqe. Po. Ti jeton pra veç me grura, e bëni një tepsi, gjys, gjys. Ja, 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 një, një e bojmë, një. Po, Sot e bojmë kësi, tjetër ditë, sot në qef grus, nesër në qef tamin. A, do më thonë, pja plotësojshe qefet grus. Qysh e kalon ja, jeta me gru? A, me gru si u ki edhe ja. mirë, mirë, shumë mirë. Se? Ja, ja, mirë, shumë mirë. Ja, mirë. Te qëtu mirë, është ka bo tash masanena, nuk e di të kërko se din, po, të qëtu. Që sa vjetë i ke bo martesë? 40. Këto 40 vjetë qysh munesh me i përshkru? Me një fjalë. Po. Vallaj, Si ka thonë ai i bëqmi, tha me bo, tha me kthy edhe herë. A hinë që ti, a merë që tonë a e ndrën. Unë e tjetër s'kisha ndru. Nështë edhe, e në, në begeni si thumë, mm. begeni, si në në harmoni. Aha. Edhe, mirë, është ma shkot, të e qëtu, bere që atë versën. Shyqyr Zotit. Duhem ka herë, po, Çdo shko çdo familje që ka, Merica, edhe ashtu edhe kështu. Ka një herë mirë, ka një herë po, keq, ja, ja, jeta e ka qështu. Ja, ja, po veç mirë marrëm mësysh. Po, veç mirë më shku marrëm mësysh. Po, valla e vërtet. Merrni ju të rejat e të rit, merrni pak edhe pi pleqve. Me marrë pak mësim prej po. juve. E qysh po doken këta të rit që po jetojnë me një lidhje? Ja, flas keq për të ritar se kanë deviju. Mendimin tënd? Kanë deviju. Pse kanë deviju? A? Pse kanë deviju? Që be, edhe s'po sheha, valla be në tana aspektet. Tana aspektet. Për para, për para, po flas, se dhe nuk jem qaq i moçëm, një 65 po, veç. Po për para, jena kuq pi të moçmit. Keni pas marre? Po marre, besa edhe tut po. E sot, Sot për sot, me ja ngus një thmi me, veç, tash plaki kur nuk gabon. Tash pa thënë, pleqt po gabojnë, të rit jenë në rrugë drejt. Mm -hmm. A e po sherrin, ti vërtet, vjen të, e, çka i ke bo djalit, çka i ke bo thmis. E që ata dhe më ka. E për po aty, be me pas kallzu, po ma dhaj flakra e finoni, e ke hongër edhe tjetrin me herë për babës, edhe tjetrin me njerë. E po, mirë, mirë, nuk o keq, apet, mirë, edhe rinia është. Mirë, nuk është. Për me, me qitë poshtë nuk është. Për me qitë poshtë ja, nuk ja, ja, nuk është, ja, ja, ty i beju. Po, kjo pjesa e respektit, të shkume, të ardhme, të pritme, këto qysh janë? Mirë shumë. Tu njerë për njerë të na mirë është. Për tjera shotë aty bendia, sa i përket qitu, mirë është. A hala e keni traditën me prit dikon? Ja, vallaj, vallaj, po. Po, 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 hala. Sikur dikush adi që i shën të shota tjera, adi që shkoj, na vje puna, ja, për qef, ja për dert, ja për diçka me shu, që vallaj, këtu diçka me ndodh, krejt katuni është qaty, krejt, madh i vogël. E, mirë, njerë për njerë shumë mirë. A bani bashkë edhe për gëzime, edhe për idhnime, edhe për krejta që që keni pas edhe atëherë më mbledh komplet? E, që ka për para, ko pak ma ndryshe. Se... Kallzëm qysh u kanë atëherë edhe qysh është sot? Atëherë ma, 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 qysh me thonën, shpia ma pak ka pas, Po di, shpia ma pak, banor ma pak, me një fjalë, banor ka pas ma pak, edhe tani në bo këmë, tash e ashtu mu pak, fshati ashtë kjep, dikur në gëbet dëshane, tash ka njës pak aty këtu, se cilin atë farë dvetin, po. Kabilin e vetë, si thëmë na kabile, nështë ta merr vesh ka o kabilja, dhe nështë ta merr, nështë ta se merr hiq. Dhe me thonë tafë më Po, po. Gjakit, që po. tash, Për shembull, na që të jem kabilja Zmalaviqe. Mm. Ata dikush tjetër. A, po. Dikush tjetër kabile, e për po tana, tana që të fisët, qysh me thonë, fisët, mm -hmm. një fis jem, këtë po. E kuptoj, po, pe E, në ko bashkë, si në dek, si në drek, si për qef, si për dert, këtë në konë bashkë. Tash, ashtu mu, Popullata, tash, tash, përpara edhe kanë ernu edhe ka 50 vetë me një shpi. Tash 4, 5, 2, 3, më tepër s'ka. A ka pas fshati Lladroc shpia shumë para lufte edhe tash mas lufte para lufte, para lufte, para lufte, tash saksisht ty, ben e di sa ka pas, po me pas ka pas, po mas lufte, sikur ato paqurkat mas qëtë palilojnë shpijat, me maru për marojnë, pinon thatë, pa shkojnë, shpijat thata ma shumë ka tash se, se me njerëz. Pse po menon që po i lajnë këto shpia, po, edhe po, po dalin? Po, si për jetë ma të mirë, po menojnë ata. Për jetë ma të mirë. Me bu një standard, me një jetesë ma të mirë, se për të të sanë typen, s'di për shka tjetër. A kishe dalë ti najherë me jetu në qytet, me lëshu katunin? Valla, bre, edhe ma falë gjysën e Prishtinës se ju. Jo që, që s'e du Prishtinën nëse asi, po qytetin jo, bre, jo, jo, jo. Qysh e kishe përshkru ti jetën në qytet edhe qysh është në katun? Cili është dallimi? Dallimi, jeta në qytet osht sikur në kopsht zoologjik. Si në kopsht zoologjik kur ti që aty, s'ki ka shkë, sill që aty, që aty, që aty, kur gjoj. Tu del, s'pëlqen që tu në oborr, del mal që aty në fushë. Ta, del në panena, a i po, se ka shkësh. Në qytet shka, pluhun, tym të makina, zhurmë, Për makina të shkela jo, s'e sheh hiç, e këtu rahat, qetësi. Apo ka njerëz, apo ka këto na për... Na njerëz që tash, për që tash, që ka thonë, i është më pak, se tash që a pakue popullata, këtë i ndalë jashtë, përpara u knaqën për, vishin, kishe Kojshia vike, rrike, u knaqe, tash ty be ju, tash ty be ju, s'ka, secili pi kqyr tash ato hallet dhe dertet e veta, edhe s'pa mon. E sot për sot, pse po menon a gjagani që po dalin njerëzit jashtë, sidomos rinia? Po për një jetë ma të mirë, bre, për një jetë ma të mirë, pa menojnë, pa menojnë ata, pa menojnë që, e, po atje nuk mo bre ven që kopsht me lula aty që s'kon tash, unë për vetë ku jem ko i ri, tash ku jem Se atër, unë për të në Itali, po unë vitet e 80-ta. Mm Një herë, veç im, im shku edhe i marrë, me, me marrë do sene atje, me bleshin, ma lirë dhe me kanena. E vallahi, ma gazep s'ka pos. Edhe tash, shkon ti në gurbet, gurbet shkon. Ti menon që ki me mbledh pare me grabuj aty. Me bo qatë punë, çka e bojmë na në gurbet. Si unë, qaj tjetër, si qaj që shkon, që tu i shumë shku në hala ma, ma nalë se ata atje. Se ti atje, këtu pritën me dalë, për zonë shembull një dru me prej që aty. Po. Të pritën një dru me prej. Atje të gra i huj, e s'janin heq. Dash, dash, mos dash, e së shpije. E me punu që aty. Që të arat tona të tashin me të këtë batal marrë burë. Për para unë me babën, me babën plak, me, me lep e kum, e kum livru, e s'e kum lo asë një pëllom batal. Sot, që traktori, është, plloqt janë, arat batal janë, kejt. S'mjell kush. Dikush po, po jo, shumica jo. Shumica o kejt që, që përshiti, kë, që e kam jenë atonë, që kejt, është po. batal. Po. Kejt që të ara janë 10-15 20 hektar, dy ara janë 40 ara janë të mjellta. Pa ja vlen dikush që jeton në katon që merret me bujqësi. Vallahi ja vlen me bujqësi. Po për po, me çka kanë jetu të Me bujqësi. Me bujqësi. Beli valla atëherë fabrika ndoshta ka pas ma shumë se tash. Mm -hmm. Po këtë s'i ka zo fabrika tonë. Ata ka punu një për 100. E tash secili po punon për veti. Që aty o puna, tash a shkepa e ha boha, ka A është pak që kjo keq, sot për sot që secili antar në familje po punon edhe i mon paret për veti, e jo që shukon ma herët që po thotë një për 100. Që kjo është, që kjo është aja, çka do me thonë, me një shpi, 100 koleta, 100 koleta një shpi tash nuk dihet as kush është i madh, as kush është i vogli, as kush është zot shpia, as kush është atë. Atëherë një ka punu, një zot shpia ka, o dal, e ka marrë harxhin për krejt familjen, tjetra ja ka e angazhun për fush, me, me livru, me mjellë, me aty, një a dy në konë gurbet, kuj ma beti. Tash, Unë punoj për shembull, djali punon, çika punon, po në xhep, babës hiç, hajt ec, ne blef në paçet cigare në herë mirë bon, po çe blen ato për baki. Çka ki me thon? Edhe me thon, ej, po, ja, vetë pi fitoj. Kuj? Ka ndryshu do me thonë sistemi i jetës për shumë... Me të madhe, me të madhe, me të madhe, vallahi bre, që thom na me kilometra. S'ki. Nashta qaq sa është mirë që jena rrit për shembull financiarisht, edhe po punon secili për veti, po qaq është keq që nuk u kanë sikur ma herët respekti mrena familjes, apo? Ja, s'ka respekt mo. S'ka respekt mo. Jo, vallaj. Ja, respekti, respekti. A dalën ka hup. Tash unë. Për po edhe ma pak kena pas. Dashni kena pas ma shumë. Dashnia ko. Unë që 20-30 vjetë unë që me një sofër, sofër të e di shka Po, sofër, po, po, aty po. tak. Fëmija veç, burrat veç, gratë si ke po kur. A, a, ko ma keq, gratë në konë, i me thonë valla qelë në gjithë. Po. E tash valla e vlusë, si burri si gruja. E. Që kjo po më pëlqen te ti se në shumicën e rasteve thonë që u kanë ma mirë se gruja s'u përzi me burrin. Pse mos m'u përzi? Jo, bre, pse mos m'u përzi? Pa dhe insan është. Po. Ha e njeri është. Po, a ku e një farë, qysh me thonë, e, kanuna, s'kanuna, dallavere. A menon që ka hala në do familje ka, kanune? Ka, ka, mërë, ka, qysh s'ka, mërë, plot. A menon që hjekin, për shembull, ato gra që janë atë? Po, dhe sot, mërë, qëtu në katun temin, për në katun, dash, tash, katun, dash, fshat, dash, qysh, nuk një që ka se diskriminimi, a diçka, Po. tash është liri, vallai liri, mashkull tash kanë liri gratë se se burrat, edhe se në katun erë në vinë. Po edhe pak te kjo liria e grave. Apo menon që është edhe tash pak e teprume prej grave? A, vallai, ju e dini tash. Vallai, bre ju e teprune pak, po shumë. Pse? Pse? Me ta gishtin pe, pe lyp duhen këtë, pe, pe merr edhe duhen. E pak duhet. Për para bili, bili, a konën, nuk a kon mirë. Se, se ato se pëlqej hiq, ato të majshme. Po bili, bili a dit, burri, gruja. Ku ka thonë, ka fol burri, gruja veç ka thonë amen. Po. Tash ti një fjalë e 200. Edhe tani, hajde më shmushti me fjalë me gru. S'fa, s'mon. Hiq, badihava, hiq. Ja duhet me, me, me ndërpej aty, ja kërset pa pushja, pa Edhe bëhet nomi. Sot për sot po thu që rinia edhe shumica femnat nuk pi lojnë fort burrat me vendos vetë. Vallahi, nuk di çka me thonë për këtu, se tash unë he, kom dë, Hajde që për shembull ti e ki që tash një çikë të rej përballë. Kallzom qysh kisha mujtë unë me reagu me një qësi rasti. që me çfarë rasti? Jo, Me... s'kishe mujtë hiç, s'kishe bo hiç ti, me, ja, me, me, me kthy n'atë kohën e tim, Aha. tash me në Po, ta teshë, ta? po. Ja, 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 me nëherë ishim, ishim rrokun e teja kuku, jam kishe ra, e kishe ra. I, ki, ki, jo, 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 tash, tash me, me, me hinë llaf diçka, me gabu, e, me gabu i, i plaki, pse i ri, nashta, ka shkollë ma tepër, nuk gabën, po bën ma kje dhe gabën. Plaki në shë Po, po. Ja, në shë nuk, në shë në panin, tak. Kallzoma Gjagani, ma herët, po edhe tash, ju, ti e ki shpin tone, e ki oborrin tonë, Po. krejta këto. Po tregon ma herët, sa u kanë për shembull një ari tokë, në katon. Me bleja, Po, me ble. me ble, për para ka valla shtrajt, shtrajt, e tash valla ju, tash, tash për qëtu të na pa flas. Sa është kanë për afërsisht, se nasha nuk e Për din para, sekt. për para dek dena 700 euro ka shku ari, për para, para lufte pa Aha. flas. Tash mas lufte valla bre, me 100, 200 euro, mas shumë ti 400 euro. Në pikë t'rrafshit, që thunë. Po. Që aty edhe orizi, po, qaj, për qëtu në katun Po. tonë, pa flas. Po. E për, për Malishevë, aty pa thunë edhe te, 3-4 mijë. sa? 3-4 mijë. Jo, 100 e kusur mi, ari. Hala ma shumë. Po, vallahi që është peni unë, se ty bejo që s'kum shit, se s'kom shtok me shit e veç. Peni te këdena 100.000 euro ari. Apo menon që është pak e teprume? E tash, Pak si shumë. nuk e di. Nuk e di, ajo shumë, qysh nuk o shumë. 100.000 euro një ari, 10 me 10. Tamam për një varë. S'tjetër sa s'mund më dharu aty, s'ka bun me po. Ani bile që ato me siguru për vete. Dy le kep që aty me miell edhe era në kompira. Tjetër sa s'mund aty me miell. 100.000 euro. Po, arrin aty. Ka me marrë, kush, ku? Kush e ka, kush e ka mujnë se 100.000 euro mujnë? S'ka vallaj, as as, as ai par, që i thonë ati tampit, nuk e ka 100.000 euro ditë mujnë. Çfarë? Po s'di, nuk e di, jam çu të pesh. Tash sa ke pati? Malisheva, e, u përpesh gati me neve këtu. Mhm. Që Malisheva me të rradhuk u përpesh. Tash edhe në ditë të rradhuk edhe Llodrac bashk. Po. Sikur sikur sa ishin përpara, në Bllacë atje tha, pe qysh këtë katunit, dek dena në fund katunit, mo tha nëpër rrasa ka ecë. Theshin, se ty be bërri se kam, po i kum ni, ti thonë, mo tha ta pe këti të atje. Se tërpezën a kim këtu, me ecë, gati u bashku, na, viqin përzi shpijat. Popullata pa, pa shumohet, a shyqyr që shumohet. Edhe, si me thonë? Sot për sot ti, a që ka një tha që nuk ki qef edhe me ta falë krejt Prishtinën me dalë me jetu në Prishtinë? Valla, për me jetu, ju. E gruja jote a ka qef me dalë? Ha, tybe e di, nashta ka tybe s'e kom vetë. Na ma herët folëm me ta, tha që flaka i del me dalë në Prishtinë. A, vallahi, i, a, në paso që ashtu, a, e dhe shkon në qëtu, që, qëtu, si plak. Të rrihi të, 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 të trujet mija, ku e ka në stërgjyshi, babgjyshi. Nuk e, nuk e, muaj, që qyteti, në qyteti ka perspektivë, ka punësim, ka mund me, për shembull, Mund që të tash e merri paket cigare që të kush s'vjen me ta ble kërkush, atje mund me e nxjerr ditën, merr që aty një shtek cigare, shit që aty, e ka perspektivën, qyteti ka perspektivë, ka perspektivë, ka punësim, ka avancim, ka tana ti ka. Katuni, ku të them këtë unë, katuni ka dhe sene të mira, se as katuni s'bën pa qytet, as qyteti s'mund jetën pa Po. As njona pa tjetrën nuk bujnë. Po. S'mujnë. Qyteti jep diçka tjetër, katuni jep diçka tjetër. Tash gjeze, djathë, spece, aty jep katuni. Pe aty na morëm që smoka, sapiqa, sene, të të sanë ty bëndi me prodhu, qyteti s'prodhon, as pa Po sot për sot na kur po shkojmë do katune tjera, e, po na thonë që kur të merresh me bujqësi, shumë ma shumë e nxjerr një, një rrogë, një pagë, se sa në qytet. Nashta edhe gati sa një rrogë në Zvicër. A është e vërtet kjo nëse veç merresh me bujqësi edhe ja, ki shumë krerë? Që tash, tash kush ka ferma, që i ka po. fermë, fermë, ai, ajo fabrikë. Po. Fabrikë. Që mirret me qatë, e ka qatë profesion, mirret me qatë profesion, ka fermën, ai fabrikë. Fabrikë është. Ja vlen, do më thonë. Ja vlen, që ja vlen. Tani, përpara që mbajshin gjotima, që i thëshin dhene, dhije, ato. A ja ku dëgojnë, thëshin përpara, dëgojnë. Po. Se tash, mushtu është diçka, lopën s'e shet ti për, për 100 euro. Po. 200 euro ti lopën s'e shet, e shet kingjin, e shet edhin. Dëgojnë, thëshin, dëgojnë. Po. Edhe realitet është. E, Një pjesë e t'rive edhe që po dalin jashtë, po kthehen edhe po jetojnë në katun edhe pe çelin fermën. Po, po edhe aty, po një bili di me një farë katuni ku ke, ish ardhë prej Gjermania, prej Zvicre, e kish bo një fermë xhejve, po, xhejve të pulave, kish po. qeli, këta i kom 3-4 mija, 10 mija, zi sa tha, edhe që. Mund një del, mund me jetu në katun. Po unë thash edhe pa tha ma pet. Një person që shkon e le vendin e vet, e shkon që atje, është bëhet rraktar, tash, rraktar i thëshin përpara, rraktar i dikuj, po. atje ty be ai nuk, nuk për ty, po kimi, kimi grati, kimi grati shumë, me, me marrë pak, e me punu që me punu qatë punë, shka e punën që atje në vend vetit, pasha Zotin bre, ata ishin orë tani kishin punu të na, ju na me shku atje. Po, na, jena, nashta jem që si popull që jena mësu, ish me na grah dikush. Me na grah, hajde, graj. Që të po thamë, se që të sanë s'po di. A ka, a ka hala fshati Lladroc të ri? Ka, ka. Djem e çika të reja? Po, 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 ka, ka, hala. A i shef, a punojnë, çka bojnë? Sot për sot, rrugës, a, të a erë të rrugës edhe, a po të në e të ri rrugës. Ja është në shkollë, ja Pej shkollës, shkon në market, punon, jo sikur tash me prit pej babës, veç pej babës me po. prit ose pej nonës ose pej vllaut me ia dhonë një pare me shku mm -hmm. me pagu mujora, bileta, çka me thonë. Po. Vet, nalet 8 orë, sa i ka 6-7 orë mësim, tani tek 8, 9, 10 punon në market dikun, e nxjerr edhe i gjysë rroga i rrogë. Edhe që kjo shkollimin e vet e kry. Që kjo është e mira, se për shembull në atë kohën e juve nuk kanë guxu me punu. Femnat ju. Ju, s'i kanë leju. Edhe pse nuk e di. Budallak. Budallak. Si atë? Po që ata njerëz jem? Si atë si të? Po a ka një farë, një farë, një farë, qysh, s'po di as qysh me lidh kryta sa thoj. Unë e thom budallak. A keni pas ju oda atëherë? Oda po. A keni pas musafir kështu që mlidhen? Besa të Zoti kur u vike një musafir u gëzojshëm. Pse u gëzojshëm? Se... U të bëshin të krejt aty, lushin, ane, ka bo vaki që, unë që e kom rri, ka bo vaki që musafiri ka dasht me hec, ja kam mshef apongat, veç me nalë. Mos me shku. Se, po, edhe na, na fëmija u gëzojshëm se, na bike ka e, ka e cukëll mish, se, veç bajram, veç, qysh ka thonë, veç bajrama, ka, ka, ka na bike ka i krah i pulës. Kallabllak, një pulë si dilke, një prej dy, e, tamaqora ku e farë e zë e shpisë aty. A, krejt, krejt, s'ke ke buka me mira, senet më të mira, pitja, e, mishi, krejt shkeshin duhet, fëmija ka, buke langë specat kjellët. A ke marrë ti kështu najherë tinza me mshef dikon për veti? Ja, po me guxoft. Ju, po të zotë, ju. Si u kanë lonë? A, ju, Po mu si s'ku guxoti mos jell ka gratë hiç aty ka ka bëjke buka. Çfarë ah, zotën ajo. Jo sikur tash fëmija na përkom buka edhe bukën e digjet buka e fëmin e rahatën. Po ma mirë tash. Ma mirë, ma. A e kanë pas atëherë gratë moxhën, moxhën e tyme kështu me. Po, që tu na që na kon kallabak që na 4-5 me gjallojnë kohë. Mhm. E kunota që e theshin kunota kur dita. Aty tani Me rane bëjshin, njëna 3 ditë me gatu, tjetra 3 ditë me gatu. Edhe tash, po me bu me orë me musafir, edhe pse e kish ranin kjo, një më e keqi, po. tjetra, po. A kanë pas atëherë inati, a gjaga një kallëzëm, a kanë pas inati gratë mes veti, kunotat mes veti? Ku kunon, ku kunon. Oh, ha. Pse ti fëmijës ja dhove, fëmijës tem nuk ja dhove, një ke sherri, Veç që s'u preshin sakica, more. Veç s'u preshin? Oj, jo, qysh, jo. E sot? Jo, sot, çfarë, sot i kanë bërtanat, bre. Unë thash, për para, kur vike musafirit karoti një, një, një krah i pulës. Se me, me hongër ka qikën apo shpotën, hu, hu, çfarë? Jo me i krah që aty, sa me, sa me klyshit me mashtru, sa me mashtru. Se jo, jo. Tani pitja. Pitja, ku am pitja ma e mirë, është ke ndodhur, atë musafir, ka të gratë, bëke lëm gratë pasha zotën. A u kanë gjëna atëherë, se sot për sot nuk hjekim për kurgjë. Diskriminim akoma, diskriminim, këtë, këtë mundin e kanë bo dhe mas me apet, në kohën tjekne, valla kanë hjek. Unë thash, që, unë pa thëmë që përpara kanë hjek, granimi kanë hjek shumë, kanë hjek. Që ujë këtu, që këtë të truje s'kanë pas ujë. Ku u bon tani, ku u bon aty, aty i morën dikush dikush, kush i kish kushtet, që thash, që ja dalë jashtë ma herët ata që në konë që bënë diku, i bënë kushte, prënë ujë, pe bjeshkë, se prënë këtu. Dikush kish ujë. Po, shumë, që, që tu një kojshi i kem, e ka pasën djalin në Austri, edhe e ka marrë ujtë larg atje. Mm -hmm. Vëlla për 20 vjet tani më që aty kena marrë ujë. Sikur tash sikur dyert ta burrë që i mësim. U çeke gruaja ose kush moshkull gru që u çere, çeke çeke dy. Tani edhe çka kush tu. Çashtu i nditik, e çelçin dyert për me shku na me marrë ujë. Dhe ku i banën kushtet ana. E prënë këtu sjellsin. S'ka ujë, se veç edhe vipat e thatin, ujë s'ka. Një vlla që dhe ka qeli bunar, 112 metra vlla më duket. Na kena pas një bunar që atje poshtë, kena konë si bashkë. Tani edhe na u pjesu, aj secili interesin, me, se vllaznit e vllaznia nuk dohen, po interesi dohet. Po. E bunarin e kim, që atje, me qatë bunarin e furnizu te aty, tani u dajtëm, ja lam atij vllau tjetër, bunarin, Ky tjetër e qeli, unë e heq. Ma i modhi, ma i miri. Ma i modhi, ma i miri. Po që ky vllai tak, pa më vetë mu, pa heq, e boni kanalin, e pruni gypin, që qeshme se të kom këtu uj, edhe ma në jashtë, për bunoj tina, për marrë. A pate vllazni? Po, vëlla, e tre kam. Tre, ti je ma i madhi, tha që je ma i po, madhi. Ma i madhi. A të ngojnë hala ty kështu? Vallaj, bers, ja bers. Vallaj, po, vallaj, po. Po, qëre, as nuk ja prishin, po as nuk ma prishin. Po. Se tash, me kon as i agresivi, as i... E, si, i, vine e gjithë të hunë, të hunë, të hunë, po, ta prish. Ata s'ma prishin, edhe s'ja prishi, e tani kalim shumë mirë. Po gratë e juve, a, a e qojnë mirë mes, mes vete? Thet dikush, thet dikush a di që motrat, motrat. Si motrat? Këtu hala ma, ma mirë se motrat. Jo bre. Pasha bukën po. Ja, ja, s'ka kurrfarë vrejtje. Unë e tham vetë, unë jem qesh që jem, ma du me ditë një fjallë, veç një fjallë të vogël jut, ose tron, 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 veç një fjallë me ditë keqe për kunatës, Sikur më madho di janë. Sikur më madho këtë janë, veç me di çka është qaja fjala keqe pi konotës. Po jo, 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 Më respektoj vëllai, veç sikur më pas bo, pse jo, kunat. Se e dina që sot për sot, do me thonë, gratë, kunatat me zeti bën copa. Jo, po se s'kanë mo tash, shka, shka më bo copa se nuk ka nevojë më bo tash copa se të se cila në shpi vet. Ndash mirë, Që ku jem, s'deshte mirë, rri n'shpi tonë, unë n'shpi teme, edhe ku i ma beti, jem rahat apet. Jo, rahat jem. Jo, sikur përpara që në konë në shpi s'ke pos ka shkën. 4-5 kunata në shpi, s'ke pos ka jamon. Edhe bash me desht, ke teptis, ku ke pas me shku, qatë dhëmën tonë që aty që e ki, edhe të tërka s'ke pas. Apet që është duhet më shdjegë. Bësat e ta gjokë aty. S'ke, e tash, të rejë në shpi vetëm në shpi teme, për shembull. Po ju, jo, e mirë. Po herë për herë mirë, vallaj mirë. Sot për sot, axha Gani, e dim që shumica e prindve thonë fëmija ashtu ose s'po ngon ose po bën diçka, çfarë menimi ki ti? Jo, jo tash unë du me dalë të që ke që thotë ti, unë vetë pa thëmë, kur i shoh fëmin, nuk e, nuk e menej hiq jem konë fëmin, se me menu që e konë dhe ti fëmijë, s'ke lënë gjo pa bo edhe mas gjithë ata, sodit, Kena bo, bre, na vallahi, bre, kena bo sherre, kena bo, tanat, tanat e kena bo. Këta ku gjësën të bo, sot që kena bo në atëherë. Vallahi, po, realitet, oke. Edhe del një i moshës tanë, për shembull, që i thet, ja, unë, pa jo, bre, vallahi. O ma se shkojshëm në sheshëm lept, pa besëm të lua, me të pa me diçka, lept në kallamuqe në ora, tani boshet, ku i mbjellëshin boshet, në për, në për ora, si aty, pa si lonë shumë bastan, si lonë shumë rrosha, si lonë shumë kurgjo të vjellë, si që ban, ty be tash s'vjell kush, që të mjellë dhe ty, be një këthe kryt me, se tash me konë market, po shka be bërë hazër, s'ka nevojë me shku hiç me, atëherë po. S'ka me, s'ka me, s'ka me. Tregom ti, axha Gani, a ki fmi? Jo. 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 Qashtu është konë e shkrume? Po, apet sa apet, jeta, jeta i ka apet ato të mirat e veta. Të mirat e veta, dyjat i ka. Dyjat, edhe në ato, edhe në këto, edhe mirë edhe keq. Qysh e kishe përshkru ti pak këtë pjesë? Që, që do... Me, me të mira ose të këqijat? Të mirat janë të mirat, të këqijat janë të këqijat. S'ki, ti e mirë është e mirë. Ti s'un i thu tash, valla që kjo është e keqe kur është e mirë. Mirë, që tash. Fëmija, unë e thëmë, dhe thëmë, e kom thënë që mi herë. Hasmin më të monë, atë çka që, që në ka preje, në ka grinj, ato më se posha pa vletë. Se le mo, njerë. Po, jo në të sane, vina të po. sane, jo që si, si kom nejtë gote, se ka po, Që kime thonë? Po. Tani janë do tjetër ja pse kështu ja knena, ja pse se muë njati, ja nena, ja knena. Dhe ato kanë thonë që mi. S'ku mujt. Pse? Tash vjen pyetja pse. Berë, thëshin një fëmijë, që kështë vetë. E bëjsha men, tash unë me men të mija, nashta edhe e kom pos gabim. Mm -hmm. Tash sa do ku do fëmijën tonë, për shembull, fëmijën tonë, edhe me shku e do, the desh në shkollë apo dikun, Thujnë, nashta thujnë diçka, po nuk thujnë sikur që fëmija tjetër i adaptumi. Po. Ja, me se le, se ke i huje, si atje, që do të dishe, atë da, i ka 100.000 arsye. Që aty, aty, e, kështu i pajtu me, me prinin, mirë, rahatin e kam, dashnin e kam, tjetër sen s'lypjen. Shnetën edhe kur po, gjë po. tjetër nuk duhet. Ja, tjetër sen s'lypjen, hiq, tak. Nuk jem as i vetmi, po. Po as jam i por as i mrati, ka, plot që jam. Po, fiks. Po, dikush, ka këshirë me marrë e tjetër. Ja, Allah, e pora dekën e shë se e marrë tjetër. I e këmë marrë burë. Tjetë jam se e shuin edhe sojnë ati pa, pa ecë. Kështu, ma mirë me thë. Kallzoma pak për fund, axha Gani jetën e Lladrovcit, qysh ja u kishe përshkru atynve që nuk kanë qef me jetu në fshat. Valla, unë e flas për veti, se për ata nuk e di që i kanë qefet ata, nuk ka di unë, unë e Qysh kishe kallzu ti me ja përshkru që bën me jetu këtu se ja vlen? Po ja vlen, për çdo vend ja vlen me punu. Me, me punu, e që me punu, jo me najt, me najt orat batall. Po me punu, qysh ta bëjsh mend, për shembull, që ki kur shkon dikun me punu, me, me qatë mene, me orë që ty, me punu që ashtu, sikur shumë t'ri që pa po kthehen, Nëse ko, të ri, që po që, ja që një minifirm, një herë një minifirm, tani pa, pa, pa zgjanohet, pa rritet, pa bëhet, Edhe vallahi fabrik, fabrik. E qyteti, unë tash, qyteti ka atë perspektivat e veta, i ka do të mira, i ka ma të mira, nështë i ka se katuni, po unë me katun s'e ndrroj. Vallahi ju. Aty ku marrë ta e varë, që marru e varë, ata vipa që shkojnë e rrinë aty, po. Qa ti më madhë, unë ty i bën ta jap. Unë për, unë për veti po flas, tash për diku në se ndoshta i konvenoj aty, po mua, jo, jo. Edhe pak për fundin pasi veç i përmene vipat. Tregoma pak këtë pjesën e, nëse jena fiksu shumë mas e, Big Brother. E ke përcjell Big Brother najherë? Valla unë e rrollë e gruja, po. Gruja po e ka kqyrë. Po, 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 unë valla rrollë, që kur, kur, kur bërtit ke ma qatë ke gjumin. Se jo, valla, yes. Jo që se asje. Se po diçka... Diçka duhesh me kqyrë. Dy televizora si kam. Jo, valla, s'di. Tash, dy televizora, dy vetë, dy televizora s'ban. Qaj televizor. Sa prishesh me gru, ma mirë, mos e prek hiç atë pulsonte, ashtu i thonë atij digitronin. Mos e prek hiç, lehe që aty, me bo me morë me që unë të krytë aty, me më zo gjumi se shati. Kështu ma sa ha kryë ato, ma mirë lehe që aty ato. Jo, burri, dhe, jo, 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 se ma mirë, ma rahat. Traktorin e kom që 40 vjetë, burri. 40, a s'di sa, valla e s'bes e di. Që 40 vjetë? Po, to e kanë pas, ma kanë pas prej, e kanë pas prej, e që këtë i lamitën që e kanë katru shkit, veç që shtë e kom nasë, Veç që e kom, veç që e kom riparu, veç që e kom riparu në, në motor se e kanë pas damtu, a se laj se fshin, me punu, punon. A ne kështu boll i rujtën po duket? Jo, dhe s'është hiç, ja ti, ja, ja. Unë sot që marr vesh, ama ja, sa pe shoh, po më duket i mirë. Me guma i ka pas prejnë, me krejt, me krejt, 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 lëma kon, që vidi ku e kom varit sot, se ke, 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 mhm. që e kanë prej, s'kanë po, s'kanë pas tjetër gjë çka me bo, e kanë prej. Ka, që 40 vjet tha e ke marrë. Që 40 vjet e kam unë. A pe vjen barabart me kur e ke marrë grujen, e ke marrë bashkë me traktor? Ja, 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 grujen e kam marrën me, me kere, me kali. Ah, atëherë në atë kohën e juve me kali. Pa s'kena pas asfalt atëherë o burrë, s'kena pas asfalt. Vëlla e bërë me, me, me pas bu me ra shi, dy ditë të të sharë nuk që, që ku nga katuni i grus, dy ditë kish bu, lleç, gazep. Tash ma mirë, tash asfalt, s'prej ka ma kërkun në lleç. Tash me kësi kere të reja. Tash me shtikla, me shtikla shkën. Jo. A Gjagani faleminderit shumë për krejta... Shumë faleminderit edhe për juve. Faleminderit shumë. Duki, duki. Kysmet. Duki, duki dhe në, duki, duki. Ishte ky material i përgatitur nga fshati Lladroc i komunës së Malishevës. Për krejt juve që keni dëshirë të na takoni në fshatrat e juj, na shënoni në faqen tonë. Nga Lladroci deri në fshatin juj, mirëmbetshi.